Xixi. Oi, Minho! Cucu. Nuk jo t'lina pijame. Ej, Ana, shkruj edhe një herë se se pava motër, please, please. Ej, t'lini më i plakushe. Hajr, malsore. U më në vafëllim dhe. A je mirë. Po të abonë t'ja, je lodër. Jo, ti. Kur su ploke. Una, kuku, që shë jam edhe në sigur ato shkërblejkat më gërbën shpinë të ngrejshak me nëzi pëqona. Kjo më dhëtë kursu bloke. Qa ke bo, që shë kimi jënë? Mon. Mës. Hi, Melina, thank you, my love. Mon. Mës shë edhe njerë. Budol. A ki me konë nënë e fështirë? Po, që shë jam te dhe e hollë e shtirë dhe nënë e shtirë ka më ba. Po, po thu. Ja, se shko t'ju të zbuta tërti t'ju plak. Po, është bre, nështë ta ka më plak, po, ka më bo shumë e shtirë. Ja, zbut, ja, bre. U zbut ke njeri kër u plat ke, u zbut ke. Hajde vetë që ta një pat e me, a ja me shtirë. Jo, dhe që ata ti për njeri për nipa e për mesat është pak mandrisa. Pra dhe për temin bre, si ta qënë kry që shto une, pa. Pa, pa a pon, kreje. Ska të me a plëcu ke i dëshirat. E ta në fund, tung mami, se po dajt me frajer, tung mami, se shkohet e frajeri. Po, se po kërdo për mu? Veq me marrë të uren, falim më ndihë. Tung mami, se po dal me femnën tem, tung mami, tung e, s'ko mo. Mia, mi e, as telefon s'kan me pos. E shumë kush ka thonë që ashtu. Po në më trajim e po unë jam të e thonë për i me. Unë e kur, kur para se mi po fëmin, të isha kom i kontrolu si kur me digitrana, me atë komandën, a që shi thunë jo? Jo, për ndryshon e bonus, se kam një din me ndryshon. Si ta qenë kryq, paroj kreje. Ta ka të mësë. Ska o, kam i nejtë gotit e kryq. Rush pa anë. Ma bre bima para me e ma. U, sorry. Pse? Hmm? Ma kona rushën, ej, ti grua, jetë një, ju. Jo, të pëtëzoni. Melsore. Apo i nën? U. Oh. Unë jam të kësyr. Ja, sa prua telefon ma. Atë mirë se të hemen. Palaj me jona mirë e ti. Vesh me të urem, palaj me ndodhës. Ja, mërë janë që fëmija peshë ta në dëshirat për ja pletsujna e ta më ndojnë me shku në shkullë qartën. Vish kur t'ja më në këtu, pasha rrëth, zgëdzujnë me qartë. Apo? Ja, më i plokë, fëmija sëdët. Thëmija e sotit kur gjo, bë qka dush për ta, në fond këthejën e t'abojnë kur s'ke vo kur gjo për mua. Hajt, it's okay. Se? Se zvi. Së t'pëlqenë Amerika? Jo, t'u t'na se hupi.
Ve asë në falem dhejnë. Ani ani falem dhejnë shumë e nime. Sa me porri edhe pak e një kaj. Të pas kam shi goja sët. E gjeni vam. Duket reja të kanë mbyll gojen. E, çdo femën se hinë që të çdo gru, për e me çdo një, ta shnona jo të ako reja. A ki, vazin të martum? Po, njove. Qëta shë edhe njove për ju? Po. Një ki të martum, një të ka për ju. A e dvet në i kush në herë në në tonë ku i ki rejat? Kush të janë këtu normal që vesin? Jo, po dyqysh me një farë qëllimit ku i ki rejat. Zi, valas. Më nështë asë më garo rosë dhe me nejtë kërë e kanë vejtë. Se di. Po kjo ama... nëna jo të tashë si e ka rejnë në shpi, a bën puna livrit, a bën najsen. Bu, mëre, o, busi, o, jo, po, busi, jo, busi, dur, busi, po, shumë i mirë është. Po ti pu, po ajo gruja për veti për shamull a bën buka, a bën ai punë për shpi. Po po, ajo ka emrin bos, jo unë shë zëmrin. Okej, okay, ani, pëse është problema ajo punë? Që të të unë, kush do se t'jen me bomen po a ka livriti, ku i kire e jatë si s'po ta heken atë ka pak për i rrugë, ku i kire e jatë si s'po ta bin telefonin, ku i kire e jatë si s'po ta bin unin për i rrugë. Po, mire kanë se ti si kire e jatë kërkon hitë. A në na jemi gjithë e kore jenë që të obiq, kur të shkën të dvetë, normal, tash, na jena... Gjithë e kore jenë aty, a i rrina jo me tabak e ndorë? Valla, kjo është e zuja e për tirat, së të garantaj kur zonë. A i normal si është e zuja, po ajo për shamu nona ju të edin venin e vetë, edhe ajo edin venin e vetë. O që është to? Jam përputhur që 11 vite. Përsi, për shembull, unë përsi jam bo vjehër, tash unë me i marë postin edhe mu hunç, mës me livrit, heqë është me naj qështu me thaj. Jo, nuk është për ata. Edhe veç hinë, më thojnë, pse po livrit, ku e ki nusën me t'i lajin? Ku e ki nusën, du t'me marë frim për ty? Ku e ki nusën me t'i botën a ju, më vlasun, së që më sakatë? Comprende? Kapish? E, po, understand you. Qëre, nëna jeme, për shembull, është gru që nuk në zeve në ven, quët. Bon... Qa është jeme dhe vetë? Po, normal. Po, nëna jeme e ka rejnë këto, janë me një shpi. E ndryshe njerës kër është vëqë vira.